Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Për ta, gjithçka është e drejtë kur bëhet fjalë për dashurinë. Kjo do të thotë se ata nuk e kanë as pak shqetësim edhe nëse krijojnë lidhje me persona të martuar. Disa shenjat të horoskopit duken se argëtohen me lidhjet e fsheta, jashtë martese, qofshin këta dhe persona të martuar. Por për të lindurit e këtyre tre shenjave ka diçka të përbashkët në tërësinë e karakterit dhe të juve të tyre. Ata thjesht dashurohen lehtë. Gaforia. Kur një gafore bie në dashuri me dikë, kjo nuk do të thotë izolim nga jeta dhe bota për të familjes dhe shtëpisë. Kjo shenjë tenton të lërë emocionet të marrin timonin dhe pse shpesh futen në telashe. Nëse një gafore përfundon takimin me një person të martuar, shanset janë që ai të fillojë një tjetër lidhje me dikë, edhe pse i martuar. Ata mund të flirtojnë me një kolegë ose kolege dhe të investohen shpirtërisht në diçka që u jep emocion, pa e vrarë mendjen për statusin e personit tjetër. Luani. Një martesë nuk e pengon kurrë një luan që të takohet me personat me të cilët ata duan të takohen. Kjo shenjë është mësuar të jetë në qendër të vëmendjes dhe gjithmonë do të bëjë përpjekje për të marrë pikërisht atë që do, edhe nëse do i duhet të hidhet në mes të zjarrit. Luanat kanë shumë sharm dhe ata dinë të përdorin këtë gjë në avantazhin e tyre. Nëse fillojnë të bien në dashuri me dikë, qofshin edhe të martuar, një luan nuk ndalon se flirtuari me telefonata, mesazhe derisa të fitojnë mbi objektivin e tyre të dashurisë. Ujori. Ujori ka gjithë një histori të lidhjeve me njerëz të martuar. Kjo shenjë shumë rrallë lejon veten që të bëhet palë me pritshmëritë dhe rregullat e shoqërisë. Të lindurit e kësaj shenje mund të jenë me kënaqësi personi i tretë në martesën mes një çifti, pasi ata dinë se të shijojnë pavarësinë dhe lirinë e tyre përpara se të kthehen në shtëpi. Ndonse shumë ujor mund të përfundojnë me zemër të thyrë për shkak të këtyre marrëdhënieve, kjo nuk bëhet pengesë të vazhdojnë lidhjet jashtë martese, sepse thjesht kjo mënyrë jetese i emocionon. Thank you.